pas futbolit do flasim për këngë. Tani jemi brenda artit, sepse edhe Adelina art bënte, ha? Po, po të gjithë bëjnë art. Në një farë mënyrë. Sot në darkë, për shembull, një shoku jon që kemi përball, do bëj art. O, legjend, do përshosh ti apo ta lëm këtë muhabet tash? Nga Kosova, prap në lidhje Skype-i, do të kemi Besnik Qakën, sepse grupi i njohur Energy Band ka publikuar dje një këngë fantastike. Aman. Aman. Të pëlqeu më gjithmonë. Më pëlqeu shumë, më pëlqeu shumë se kishte brenda. Besniku ka për të na e thënë ku ti drejtohet kënga. Besnik, nëse me Aman i drejtohesh një goce, ke bërë gabim, Besnik. Nuk ka gocë si të pranon, po i the Aman, domethënë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Zi, me çfarë fjalë tjetër kishim shumë më ju drejtu gocave, se jo në hargju, kejtë fjallë jo në hargju. Pjeshk, shpirt, drit, djel, yll. Tani dhe vajzat e kanë ndryshuar pak, kolegë, nuk duan më këshu. Atere, atere, me gjuën që përdorim, jo vetëm Tiranë, po dhe në Prishtinë. Oh! Mirë me njëzi, mirë të ju koj... Mirë se erdhe, mirë se u ktheve në ABC në mëngjesit, gjithsesi. Po, e kemi patur për parë sa kohësh. Ata dëgjojmë këngën që te ju, ne e kemi vendosur, gjithsesi e kemi dëgjuar në studio. Sepse dhe Besnikun e pas kemi në studio. Po, dhe rikthehemi prapë. Shumë e bukur. Nuk para ndodh, kolegë, se s'na premton as kohë televizive, unë do kisha dashur ta kisha dëgjuar përsëri. Mund ta dëgjosh përsëri, por Besnik... Po ta shkruash në YouTube, e shkruajta unë, YouTube dele para, po mendoja. Që nuk është kaq ftohtë akoma për të bërë balada dashurie. Se duhet të jetë ftohtë për të bërë balada dashurie. A Besnik, mund ta kishim zgjatur verën dhe pak me një këngë ritmike. Te ne është pak më ftohtë se te ju. Gjithmonë dje isha unë në Prishtinë me më shkurtër neta. Po isha në zyrë. Isha në zyrë, isha në zyrë. Dje ka qëllu, dje ka qëllu, ditë më e nxehtë, po përndryshe ka fillu pak më ardhë era dimë. Mirë shumë, mirë shumë. Me gjitha ti klipin e kishe bërë në i klap në Tiranë, dhe më këshu që... Po, klipi është bërë në Tiranë, dhe është bërë nga një produksion nga Pro Video në Tiranë. Me ata qunat ka ko që bashkëpunojmë me Spiro Ninon. është bërë me një klub ku na kemi performu me vite për para, kur kemi performu muzikë live aty, rock... A që një ambient i muzikës live. Vajzdojnë, është një ambient, nuk është se kanë ndryshu shumë. Edhe unë ka pas performua atje, po dhe banaku. Ka ndryshu pak, po. Pak ishte edhe nostalgia, me po atë vendin aty, këtu që... Tani, shkojmë qik të origina e këngës. Okej, kënga është një balad dashurie, nuk është e thënë që të ketë pa tjetër një shkas, që një artist të bëjë një balad të tjilë, por... Mu nuk e di pse mu duken disa nota autobiografike brenda këngës, domethënë një histori e vërtet, ndoshta histori që ti e kthen nga rinia më e hershme jotja, se ti i ri akoma. Është një histori, faktikisht teksti i këngës është bazuar me një histori, me një ngjarje të vërtetë që ka ndodhur te një, le të themi, te një muzikant i vjetër, një që është marrë përpara me muzikë. Ai quni, do më thonë, shet petula në qytet. E keni parasysh atë karocën e vogël? Po. Ai ka pas një histori dashurie, do më thonë, me këtë këngë, që e ka desh një gocë shumë. Edhe, do më thonë, që nga viti 99 nuk e ka pa mu atë gocën kur. Edhe, në bas një kohët e gjatë, ajo goca vjen me dy fëmijët e vetë dhe rastësisht vjen me ble petulla aty dhe kur e shef shifën këta dy ndër mes veti edhe ndodh aty një ngjarje kështu që një hamendje një që ka spjeguaj quni edhe pak a shumë është bazu teksti dhe me thonë në ngjarje në që a i ka ndodh aty dhe me thonë ngjarje dëshurije. Kjo ka qenë, që më tonë, fel di vazë. Kjo në i farë mënyre, i ndodhë të gjithë burave 50 vjeqë, kur të bëjnë të takimet e maturës. Po, zhgënjimet pasaj janë shumë të mëllë. Shiko, për të bërnë atë historinë edhe më të besushme, ose se me thënë, më të fortë. Dakord, këj petullave e donte atë gocën, dhe kjo, dhe me thënë, po kjo... Ajo gocën kishte një loj simpatie për të... Kishte kjo një loj simpatie për këte, të petullave, apo ishte thjesht, fillon të mbaron të ke kjo?
faktikisht janë shtang, të dytë janë shtang, sepse, pa din, ka qenë një moment shumë i vështirë, abdin, se do më thonë, e ka ndesh shumë një një tjetër në kanë ndesh. A, zë ajo e ka dash atëherë atë? Po, po, do të ndrote biznesaj. Po, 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 ka qenë koha luftes, ka qenë koha luftes, o koni pa mund shumë komunikimi, se nuk kanë ditë njerëzit ku kanë shku dhe për një kohë gjatë. Atëherë, i kanë darë lufta, nuk është se si pëlqeu petullat kjo dhe serdi. I kanë darë lufta dhe pastaj, dhe më thonë, tash pas një kohë gjatë, pas disa viteve, kur ajo ishte nën, me dy fëmijët e vetë, ajo ishte martu me dikon tjetër, shumë thjeshtë edhe kjo është martu, ka familje, kretë në regullë, po një moment ajo ka qëllu rrugës, dhe më thonë, për qitet, edhe është ndalë një ble fëmijëve të vetë petulla, edhe qëllon këj personi që... Po, ka gjetë njëti person, i cili vetë ishte martu, kështë bërë vetë fëmija, po ishte në pritje, gjithmonë të karoca. Po, po, të dytë kam familje, por ja që ishte kështu një... Na morën qafë, është historinë që... Kjo kënga nuk dëgjohet shpitime. Po jo, po jo, gjithë kemi nga histori tjilë, kolegë. Kemi histori tjilë. Kemi, në ndodhë. Tekst një kongës ka qenë, alo shumë ka pasë në tekst të disa, po që kemi pak e kemi ndruse, ka qenë disa fraza kështu pak si matronë, da... Në thuaj një obesnik. Po tash nuk e di se së më kujto se ato e kemi ndru ka herë, do më thonë, që nga viti 99, qështu diçka ka qenë teksti, adhe në, po i kemi hek ato se... Qa po di unë, adhe në fjesht dështë ta mos mi... Ja, për shumë, në këtë rast mos mundi, si këtë vetëshem kolegu jitë mos mundi. Që mundi, si këtë vetëshem, ne tani e dim gjithë, se të paktën me kolegun edhe i bëjmë të biseat, kujtojt, filanë, vitin 1187. Po ju keni lindur të martuar, që do bëni, që do thoni. Kemi pas një edhe që në kanë thyrë zemrë normalisht, edhe nuk e ke idenë se si është, se si është kontakti me atë person, në kupton, dhe i person ka dy fëmijë që si janë tutë, do më të është një gjë që së di. O, zotë, oke, hapëm plagë. O, mirë dhe, adin, si loj rast e ka, qëtë rast e ka, adin, është edhe normali, se në njerë zemi të ke fundi, se cilje ka deshë, dikon, dikush të ka deshë, dhe ki deshë, dhe shatë në ketë në rekë. Jo, në letërsi e gjenë si subjekt, e gjenë në për romane, dhe mos të letërsia klasike, dhe më e gjenë, po gjenë dhe në poezit, poetve, e këshu më rraldë, më prandaj, është logike rikëthimi të kjo dojtë teme në këtë loj mënyre, dhe më prandaj dhe baljata është shumë e sukseshme. Pse unë ngutet të publikosh nuk more pjesë në një nga festivalet, se janë tre festivalet të një që zhvillohet. Êshtë festivali i këngës Radio Televizionit Kosovës, është Kënga Magjike, është aji festivali shtetit në Tiran, pra janë janë gogja festivali që mund të kishe marrë pjesë, sepse është një baljadë e cila mund të premton të qmim, pa tjetër? Po, nuk e di me të thonë drejte, na si grupë kemi marrë pjesë shumë kohë ma për para, kemi qenë prezente për festivali, ko gja shpesh. Edhe ka e kohë që jena të rekë pak për festivali, jemi të rekë pashtu. Mirë se garat në fund fare, jo gjithmonë kanë fundet lumtura, dhe nga njerë... e vën bandën, mund të vën në vështirësi, se duke sigur kanë humbur. Po, pavarësisht e pozicionit aty, do më thonë, fundit, vlerësimit, nuk është që na e kena, që më thonë, e kemi këshyrë atë punë dhe kemi marrë nga të zemrës, do më thonë, po ke vendi parë, po ke vendi dytë, ose po ke vesh një shmim, normal që na kemi qefë, do më thonë, më shpërbri puna janë edhe më vlerësu puna janë shumë lartë, por me gjithë atë, gjithë mund ka qenë publiku që ka vlerësu dhe të ka, do më thonë, të ka tregu vendin aty ku e ki ti, do më thonë, saksisht. O, Besnik, sa vjetë u bëtë si bandë, se duhet të keni kalu dhe ju tani, të isë të pesa? Po, na, 30-shën e kemi prekë. E kemi prekë 30-shën? Se më la, sa vjetë? Atërë, si shpjegohet... 33 vjetë më duke shpo. Si shpjegohet që nga gjithë antarët e bandës, vetëm ti nuk e i rënuar nga vitet. Po tani, mos ty me numra, mos ty me vjetë, se të rritut me zbulu shumë. Jo, jo, mos i zbulu fare. Po pse mba është vetëm ti nga antarët e bandës? Dhe më gjithë tjerët mirë janë, por duke që janë me soburë. Mos është vlaj i vogël Besniku, edhe i vogël mba gjithmonë mirë. Ashtu, e? Gishto. Na e kemi genetike në familje, së ashtu që të regojmë gjithë tri, të regojmë atin, pavarësirë djetëve që i kemi, të regojmë tri, dhe jemi, që një kodë gjatë, jemi në muzikë, do më thonë, kena le me muzikë, kemi dhe traditë familjarë kështë muzikë. Si, sa interesante, ne kemi traditën familjarë që të regojmë gjithë vjetër, unë përshme 39 vjetë që të regojë vjetër, këpë thonë apo jo? Jo, jo.
kolegu është akoma më keq, domethënë kolegu tregon më shumë se sa i vjetër. Tregon aman o koleg, aman. O Beznik, po keni menduar ndonjëherë që të vazhdoni një rrugtimin tuaj gjithë secili veç? E keni menduar ndonjëherë, a ka patur zënka midis jush, jo profesionale tashmë, po kshu, zënka midis vlezërve, edhe keni menduar një herë të vetme për të ndjekur karrierën solo? Po, me thonë drejtën, nëse të thëmë jo, të gënjej ashtu, po kemi pas, normal që kemi pas probleme edhe profesionale, edhe do me thonë mos marrëveshje ndoshta, po gjithë çka ka shku, do me thonë marrëveshje, do me thonë e ka pas pat prapavine e muzikës, do me thonë, por në mbasë që jemi edhe familje, jemi marrë vesh kolaj. Okay. Edhe në fund fundit, ndo një herë, kur ka ndonë, ndo një qafundin, ndo një shtu problem si jo, ka qenë ai baba që ardhë aty, edhe ka thonë, ti shruj dhe ti shruj, edhe o kryki ma bet, edhe vazhdojmë. Jo më kot... Kej nevoj për një autoritet siper. Pa, siper. Jo më kot pyeta se Besniku mund t'i zëvëndsoj fare kolaj. Kë? I është bërë goca. E disa burë këndon? E, ta e këndon të dy bashk? E, ta e di. Prandaj më tash, mos do bëjnë të dy bashk, po, të tarëve në kështu edhe. Edhe vajza, duket se po ndjek rrugët e tua, bëm babatë dhe njaj. Po, goca, na, ajo tradita familjare vazhdojnë se na në shpi kënojmë, kështu me thonë, ajo ka dëshirë me këndu në shpi, edhe kemi disa kongë kështu një YouTube që i lëshojme, si kur kjo kongë aktu që i kemi këndu, është Bruno Mars me po. Lady Gaga, është i kongë që i pëlqen edhe neveq... është kënga e fundit fare? Në studio, po e mora në studio, thash ta bojmë një kështu një incizim ma profesional pak, dhe ta kemi kështu si adem. Dhe... E hedhan në TikTok, ka shpërthyrë komentet, dhe më thonë gjitha jenë anglisht, dhe më thonë kanë fillu kë... Numër një është Amerika që e mbanë me shikushmëri, dhe më thonë, për mrenda për një ditë, dy ditë, ka 4.3 milion, ka shku... Shikushmëria. Ka zë shumë bukur, ta dëgjojmë ja, pak, të dëgjojmë shumë pak. Oh, e, kjo që ka fantastike, kjo është krye vepër. Jo 4.3 milion, po 43 milion. Sa vjeç është vajza, do tjetë vogël fare? 6 vjeç, edhe tjetë aq mirë, intonume, do më thonë, dhe zërë shumë ingrot, zërë si kadife, dhe kjo është shumë bukur. Po, ka talentin, e ka të... E di që apo thonim studio? Po thonim që ti e ke zërin më të mirë se Bruno Mars. Po. Po. E mirë, okej, okej, i ka lindur atje, u ka lindur. Dhe nëse dojë sugjerim kot, këshu, meru me kovera, se i qam. Ja, ka pasur kovera, po, bashkëpunime, po, me Norën, me Tunën. Do vazhdoni, akoma të bëni të bashkëpunime tjera, apo tani është periudha dhe sezone që do publikoni këngë tuaj atë vetëm? Po, jo, po, do të ketë edhe bashkëpunimi, do të ketë, po edhe këngët tona që i kemi, do me thonë, kemi punu shumë, kemi demo incizime që na vazhdimisht punojmë në studio, do të ketë edhe këngë bashkëpunimi, edhe këngët veç grupit Energy Band. Këngë të sukseshme, se dihet, sa publikohet hit. Është sezoni ka nisur, janë plot me bashkëpunime, janë plot me koncerte, me sigurin data të keni të zënë, domethënë. Por të urojmë shumë suksese, Besnik, jo vetëm me këngën Aman, por në përgjithësi, domethënë. Se jeni shumë të mirë. Vetëm se si e ke djalin, djali mirë është. Mirë, mashallah, mirë. Bravo. Edhe ai muzikant, ja, e ka bandën, jo, kostashun, kur do që ta vazhdoj vetëm. Këta për ditëlindje, për martesa, për kështu janë rregull, do të thonë ndali me pak shpenzime. Familjen e keni shumë bukur, familjen e keni krye vepër, do të thonë. Faleminderit, faleminderit shumë. Paqme jetë të gjithë, do. Mirupafshim Besnik. Faleminderit. Shumë suksese për këngën Besnik. Mirupafshim. Ciao, faleminderit. Tani është momenti i 30 sekondave të mia. O, ke, ti, jo. Po, jo, sot, po, jo, okay. Është legenda, se sot. Okay. Sot, legenda. E keni parasysh bulevardin dëshmor... Dëshmorët e kombit. Do blokohet. Deri nga ora 5 ose 6. Se pasta i ikën e i buri. E kapim 7-ën? 7-ën, po. 7-ën është i lirë. Në fund gjendet Universiteti i Ardhur. O, nuk është njofti publiko, por është privat, mos më të shmande. O, koleg, po ti kishë... Mos bëhet tjetëri synet njëherë se ta bëjnë këta... Po, pra, po, po. Më falë, do të theme dhe këtë. Po ti kishë nduar fotografi në cover, more, nuk ishte më ajo.
Hepra. Ti kisha hequr ato fotografi. Po se do bëhem pra dhe, sigur. Kuptoj. Tani, koleg, Fabi do me sjell lule. Unë doa të sjell kështu llokume. Kush fejohet? Kolegu, fejohet me karrierën e re artistike. Më thuaj, nga 1-10 sa jenë në vështirësi? Sa jenë në... Kur vjen momenti? Nuk kam asnjë vështirësi. Thjesht më flihet gjumë. Pse? Dhe do ve zilin, inshallah mbi zile, se do pristi kod aty. Edhe do më thoni pse se... E kuptuam. Fletorizi... O, nuk shoh dot. Kemi fletorizi. Fletorizi me miqet bizele. Nuk shoh dot. Me miqet edhe me bizele. Urdo. Da e madh ti e psyze. Ok. I kemi njëri numër, nuk ka rëndësi. Ok. Aja që kanë shumë. Fletorizi me miqet bizele. Fletorizi me miqet bizele. Po shifi nga bëjt qik madh mishin. Nga bëjt... Por që në foto e kemi marrë... Me kuinoa, se i përafrot mishit. Se nuk gjeni me mishit me mishit dhe bizere. Dhe kështu, kuinoa, na zëvëndsoj, është varianti vegetarian. Pa. Do flasim për këtë temë, sot në darje? Për vegetarianizmin? Po. Duke që s'do flasim. Kupto. Faleminderit. Faleminderit. Suksese, kolega. Suksese. Faleminderit shumë. Urime. Në rast të tilla, ju atë dëmsh për blefsha. Ok. Del libri basi jave. Do vim edhe ty. Do vim edhe ty. Pa ato lule do të sjell. Pa ato llokume do të sjell.